Pas shërrit me Arbenitën, ata kohet Fero me të bion. Bashketesa me Sferos dhe Arbenitës mori fundaj dhe modelja mori me vete dhe vajzën e saj Ninën, pasi reperi e dhunoi partnerin dhe e kërcënoi me jetë. Pas kësaj modelja me anë të një video e konfirmoi se është në proces divorci me reperin, por Nina vajzë e tyre a është takuar me të jatin dhe ky i fundit që la që din? Ky ka qenë kurishtje shumë personave dhe vetë Fero së fundi ka treguar se është takuar me të voglën e tij. Qika e babit duke u fal, ka thënë ai ndër të tjera. Pak ditë më parë, reperi konfirmoi edhe largimin e tij nga muzika. Për këtë gjë e ka bërë disa herë, ndaj nuk e dim nëse ky është një vendim definitiv i tij apo jo.